Chapa bem. Chapa bem. De cara, mãe. Gatilho. Përshëndetje Angels dhe mirë se erdhët në një video tjetër të kanalit të mamit. Që këto ditë është kanali im, sepse po hedhëm disa video. Dhe ky është outfiti sotëm. Ku ka shkuar mami? Mari bukën. Me Lalain, me Janin dhe me Agilon. Dhe do vitë në Marin. Yes. Tani erdi dhe mami, ne po dali, na u bashkua grupit edhe Jani me Agilon, që do shkojnë në public. Qa do meni atje o Agile? Përshëndetje. Ja dhe mami. Përshëndetje. Mam, Ana është bashkuar dhe Rakela, Joana. Mam, po, si ndihesh të ka marrë unë kanalin për këto ditë? Nga një anë ndihem mirë se të pak të ndokim pak kohë për veten time, të shplodhem. Nga anë tjetër? E, shumë pak se vërtet akoshë mami. Se për ti edituar i editon akoma mami. Po, deri sa të mësohet se... Nga anë tjetër? Është pak e vështirë që ta mësoj Eli. Dhe, normal që i bën Eli, po unë thjesht të ndihmoj. Dhe që do e thoja, më mungon një shumë, por të pak të në di që kam lënë duar të sigur të kanalin tim, dhe me sa sho Eli t'i shkon shumë dhe me sa sho në komente, e do një shumë që Eli t'hapi një vetë kanalin e saj. Tani, se a do t'a bej Eli, apo jo, të duket në ditët në vazhdim sa do t'a mbështesni dhe sa do t'i mbushet Eli t'mendja. Se ka dhe shkollën, normal që ka ngarkes, a do ketë koha, apo jo, do shikojmë. Do shikojmë. Unë Eli bajta tu në shantje. Do të marrë unë makinën? A jo, jo, jo. Mjafton kanali si fillim. Makinën më vonë. Ne na lanë këtu të shkojmë në public me Agilën edhe Janin. Dhe jam me Kelën, po shkojmë me këta. Mami me Janin betën në makinë. Nuk mund të vinin nga ato se puna e parkingut. Do na presin. Se kapëm po, kamër që trema i Janin. U, po, me të gjarpin fake që kemi. Gjithë që kanë hyrë për erë të partë ajo makinë janë tre mata. Me atë gjarëprin. Sidomos në Nagile, thimase. Sa ka për ti. Janë public, diku këtu nuk janë. Ati poshtë. E se do tremi magazin pastaj. Do tremi magazin pastaj. Qa do mërë në public ju? Kele, më balë mundë si kishë me edhe vezë dhe në agafi se e ka të qëtet. Ne. Duat vezën. Ja dhe përfuzi gjatë ditës. Ajo veza ku li pakueta i kaftu. Ja Honda Center i këtu. Nuk i ka gjitha markat në fakt. Për shembull Essence dhe Catrice që kanë athim, kjo nuk i ka. Është ishull, nuk është kështu ja. Qytet. Qytet. Shumë mirë ka gjëra këtu. Për ishull po. Është shumë mirë. Po bra. Dhe public që është këtu. Ku e kem? Këtu me Angjilet e Baba Gjyshi. Public ka shumë njerëz. Ne gjithmonë vim te telefona sa herë që vim në public, edhe bëjm foto, ja për shembull këtu tek ja, në sekond. Ska bëni. Ja. Shtype. Ka iPhone tjetër ku? iPhone tjetër nuk po shkoj. Se është i bua? Agilo. Agile, që do marrë është tu? Që do? Agilo. FIFA 23. Që shalë të? Të është dhe mirë, më bëndi. Kjo është, nuk e thotë. Që do? Po, se i kam gjitha tjerë, që në duha. Në këtë se kam. Ta pysh njerë. Po ti jani? Merë këtë jari ti, merë këtë. Ti këtë lo. E janë s'ka PlayStation, se merë këtë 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 merë. Kja këtë të marë, pa gjëllë. Do marim pa mine. Këtu punon të një shoqja ime. Dikur. Punon ma. Kjo është paninja. Shikoni se sa... dëna e ka pi copyright, pa gjëllë. Kjo është paninja, shikoni se sa e mirë duket. Edhe është super e mirë, ma besoni. Vajzës po presë nuk po duroj. Mirë. Bravo. Është shumë e mirë. Presim sushi? Po. Go gata.
Unë kopa se duat të hajde... Unë gopi Joana që ka gjusën dhe së unë gopi ti që e mërë të madhe. Se mërë të madhe e li. Kela duhet jetë shumë kësho, filozoj. Vdes për kafshët. Shumë, vërtet. Heq ushimin e saj dhe je për të tyreve. Po vini si që është filozoj. Shumë duket se kjo të vret për titikon. Për titikon. Për qeni. Në përgjithsi, ja, tani për shumë është e vetëmja që shkoj me atë që të ushqej plumbat. Ka qërë që vinë këtu anë. Vej këtu që të vinë para kampës. Jo, jo. Nuk i kapë. Janë të shkurë të vegjë. Por Rosia, po. Me erdhi. Oh, po unë nuk... po unë duan nga jo. Nga to shkopin? Shkopin. Ok. Ka branda? Jo, nuk dua, dua të salcën e kuqe. Ata që është për Spring Rolls. Keni parasysh? A, po, e di. A, po. Shumë është gënjër. Shumë. Te për është gënjër. Më thënë, mund të merja të... Të lidin. Më të shumë të lira dhe në shies shumë të mirë. Duken. Nuk e ti akoma shien, po ndua me duan ka jo salja. Nuk më pëlqen apo më fare. Duhet të shkoj të kërkoj nga jo salca kuqe. Ehete kokini salca. Ehete. Kam skinta. Po jo se po shikonte edhe ç'i po qiroj. Nuk e dua kështu, po nese s'ka gjë. Ka gjëja të rrëshë problemë. E forta është sa izotria, po shikon atë jetë, anë i vazhdimisht. Dhe që kur shikoj që unë zdi të ha me këto, do qeshet me lotë, do thot kjo, tani ka artë të bej kritikat e ne kur zdi të hajë. Fix. E shkreta. Unë nuk di ti përdojmë të. Ju lutë mos më shikon. Dhe mos më shikon. A, të thot që të ullësh dhe atje ja. Okej, dhe Pirazi. Dhe Pirazi. Ka në me videoja të YouTube. Fatosit e ta djej tani. Të pëlqen? Le, orë. Të pëlqen? Apo bën sikur të pëlqen? Jo. Jo, po. Nuk e pëlqen si, ha? Të bën sikur të pëlqen se është këtu. Është ai personi që ishte përballë, nuk mundi shaj. Të pëlqen domethën? Të pëlqen? Apo jo. Fare. Jo, fare. Jo, nuk mundi shaj. Kam gënë edhe më keq, ato që kam bërë unë për shembull ishin më skandaloze. Po, ato janë. Imagjino. Top. Imagjino si janë këto, ha? Nuk është hapur ajo tjetër. Ngjajnë ato që ke bërë ti unë. Salca. Do provosh ti Jona se ti e ke qejf? Po. Ha provo. Unë mua nuk më pëlqen kjo shumë të provo. Ai si ta marr tani? Hajde që unë s'di ta marr. Nuk di ti marr. E këto bërni vetëm ti. Uj, çiça e deze. Nuk ka gjë. Bere me dorë. Deze preva. Kape me dorë se i bere. Halese bra. Kape me dorë. Ajde këtu të keqe, tani. Po kjo është djeg? Mos e bë në një kështu të pëlqen? Jo. Më se është ai. Jo. Nuk të pëlqen. Më sikur të pëlqen. Më sikur të pëlqen. Bravo. Nuk shumë të shishme. Rakila është duke parë. Mua nuk më pëlqen. Është duke parë. Është duke parë ai, po ne e çfarë pëlqen ti? E pak. Jo. Pak. Tani do rijas. Se përqen fare. Fut brëndaj. Jo, është të djera. A, se nuk i shkoj. Shumë të mirë. Nuk e t'i rizi më përqen. Shumë të zhishme. Po edhe ati ku thetë marësh, mirë dhe është. U pëndove që s'more jo një. U pëndove që s'more panine. Shumë. E, jo. Nuk më radhën e parë që morët e këshpia dhe vajta e hoqë. Nuk përsu si vdesh. Nuk përsu si vdesh. Vdesh. Nuk përsu si vdesh. Përsu si vdesh ti. Nuk e ndjej fare shijen e salmonit, nuk e di çfarë lloj salmoni është. Duket që është ndryshe. Duket që nuk di ti përdor këto, e? Jo. Ban mend mam, kur ishim në Stell Star mbas xhirimit me shkuam një ditë për sushi me Dean dhe me Toletën. Asa ti s'më pëlqen sushit, po më pëlqen ato të tjera që ishin kështu, rolls. Spring rolls. Me perime. Po, spring rolls. Po, ato ishin po të mira. Ka këtu. Çdo restorant asiatik ka. Kurse sushit nuk më pëlqen fare. Jo, fare. Edhe hera parë që i kam provuar, ka qenë kur i ka bërë mami. Jo, jo, vërtet. Ai ka provuar tërë. Po, ajo ka qenë tmerr, nuk doni të provoni. Jo, seriozisht ka qenë. Vesh ishin shumë të bukura. Shumë të tmerr. Un pamjet merrshin çaf. Të merrshin çaf.
Po kur i kemi provuar. Banë më në reagimin e babit, duhet kishim një kamerë se zbën atëherë. Reagimi i babit ka qënë... Nuk e do. Merë së ta futa një. Ikë së ta më ta futa një. Merë. Nuk e dua, nuk e dua, nuk e dua. Është ekip. E di pse thot nuk e dua, që ta haun për te. Jo, merë. Po, nuk e dua dhe zëngrat, për s'ke ngrën. Hajde. Dua ta të në shpion, na, merë. Jo. Jo. Ju pëlqen apo s'ju pëlqen? Ma bëgojnë të tajap më kështu. Jo. Me të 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 zezër është jo. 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 Hajde, se do mbije, mbije. Ira, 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 ira. Jo. Jo. Hajde, se do mbije, mu jajte. Jo. Hajde, se më rrëndë. Ma të të zezër është kënë që fare. Oke. Më ke? Ma të të zezër. Më jo, për plak e më pëlqen më shumë. Kjo është merë. Wasabi është gjëja më e shpifur që mund keni provuar në jetë. Po nuk e çka ka. Ka shumë njerëz, nuk e di, ka shumë njerëz që i pëlqen. Është kjo të freskon, duhet të hahet në fund fare. Salmoni. Jo, është të diel. Është një lloj po, djegse, është si pun perime. Mund ta themi. Ju e dini që janë i sushi, pse bëj sikur po tregoj ndonjë gjë fiks speciale. Po, do me thënë, edhe nga era shumë të mërshme. Nuk e kam kuptuar asnjëherë, e urrej apo mëlqen? Cila? Këte këtu. Nuk është salmona jo. E do jona? Si salmona? Jo, jo. Së ke provuar asnjëherë? E kam provuar prandaj. Jo, ta freskon gojën shumë. Jo, është kaftero. Pak. Jo, nuk jam. Të lutem. Jo. Jo, hapë gojën, hapë gojën. Hajde këtu, hajde këtu. Do ta hash, do ta hash. Hajde këtu. Mo haje tani shpejt. Jo, dua ta haj që të shikoj reagimin. Jo. Hajde këtu. Do të kemi ujë afër këtu. Nuk kemi. Mar, hajde. A mos të do të kash kaftero. Hajde. A. Ko do bëj tani? Hajde, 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 se është ai personi që shikon. Është mirë. Mos guzo ta ndjerësh. Ori. Ndori. Do shohim edhe këtë këtu çka ka. Po sa qeni bukur. Unboxing. Po, unboxing. Të më ka dhënë një sal. Nuk e di. Këtu njerëzit se çka bëjnë nuk e di më akoma. A, janë këto kështu! Që nuk... Këto hajen, se unë e kam pështipi. Po nërma që hajen! Që këto? Nërma që hajen? Ja, dez, hape. Ka letër brenda, o njerës. Ori, këtë rëgoj muj. Ka letër brenda, gati e ngërë me gjithë letër, qyqa. A, ka diçka një këshu që një thenje më duket. Po... Qa ka da një? Ja. Bim... E kanë gjuën e tyre? Po, po e anglisht, e lise, theksim në anglisht nuk është aqë i bukur. Asë unë të kam farë theksin e bukur, po nëjse. Be trustful, be hopeful and be... Tregoj ati që ta shkoj. Ja, ha. Shkoj. Ja, prit, ti bëjmë fokus. Në videon? Ja, e shikoni, e shikoni. Ne po e hamë në njërës, nuk e ti ma hajt. Bëz nuk hajt. Hajt, është e lezeshme. Sigurt? Gjëtë si dhe i magiron që urejmë kur gjirë në asiatike. Ka shumë e mirë, kila. Ja. Provo, për zotin nuk është si ato që mendon. Ska lidi me sushin. Lili, do provosh. Është e mirë. Lili. Si këshu jo, si... Nuk dohet të prisha... Mos shasë është aji përbalë, e? Nuk dohet të prisha shien. Nuk është e kje që? Më kujton limon. Gjem, më ne di qa është kjo. Qa është kjo? Kjo, se si qëtë kjo, më dhe kje. O, me gjithë mende, unë e di qa është kjo se si quhet kjo malakja. E di se qa më kujton mua. Wasabi është jeshilja që do. E di qa më kujton mua, mam. Kek me limon. E mirë, vesh të... Të heq atë shien e peshku. Super. Do ikim da një vajzat e me? Ikim, ikim, ikim. Ikim. Tani këto vlejnë. Ti provoj? Se të turqistë nuk besu se janë. Se ishin shumë të mira? Oh.
Po? Provojni dhe ju me krem në brenda. Meli, për më të mirë. Krem? Po, me krem të barë në brenda dhe nga jashtë shumë. Provojni dhe ju që të na thoni për shtypjet. Dhe zhullë, faleminderit për sëri. Qyqa, pëse është e që fort? I themi mami të na bëjt. Baj e njerë kam... Kam grënë më të mirë. Si janë të mira kela? Që të thoi dhe kela kam grënë më të mirë. Provo. O, të pëthem që të kënë grënë më të mirë, dhe me thëmë që... Lirë këtu? Ha, si janë? Mua më pëlqejnë. Shumë njerë i mirë vetëm. Se i tham të na edhi shumë çoko krem dhe shikoni si e kam mbushur. E kam mbushur. Çoko krem do e marr me vete. Dhe i tham mbushë s'ka gjë se do paguaj më shumë dhe nuk na la të paguani më shumë. Shumë njerë i mirë. Vetëm jam bër. Tër çokoladë e bër. Çfarë note? Ato në Turqi janë më të mira. Po një 9. Janë të mira. E meriton. Tu është kisha ku unë jam pakëzuar. Edhe Agli është pakëzuar këtu, apo jo? Po. Unë dhe Aglët e kjo kishë jemi pakëzuar. Kanë vërën dhe një pëmë. Bukur, bukur. Mos e dritë dore naqë. Bukur, bukur, bukur. E shkorse. Ne, aftë është lovë. Dhe marë që të mamë. Po t'i kësë jere në dyqanë. I thashtë se lëdhën më vë bejëshin e se lëdhëm kështë edhe nga bimisht kafën. Kështë që më duhet për foto. Jo, në banë me në bërë një foto t'i kurti këtu. Sa bukur! Të shpët janë bërur. Êshtë hapur. Êshtë në bërur. Edhe kjo është në bërur. Ajo është hapur. Po, po ka njerës. Po, të thash? Ka njerëz. Ikim. Sa bukur këtë ndarë këtë jetë. Shumë dhe i qënë bukur, po. I njerëzim dritat. Sa mund t'ja këtë marrë mend Eli njerëzve sot. The mund që më dritën duart, po si Eli jo. Edhe këtë lartë. Ej, dhe kemë më të poshti që të marrë, që të vendë të ka i diqenë që ju them që ka shumë aksesor të bukra. Shkojmë. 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 Duket kush nuk ka më lek. Duket kush nuk ka më lek. Dhe duket kush ka akoma lek. Është brenda, s'duket fare. Në të vetmen gjë që më ngjan mua Eli, është të ngrën. Për të ngrën dhe nepsi. Sa çka ngrën the në orën 4 të
mëngjesit. Nuk hëngri. Doja të haj. Më ishte shkëpër dot haj ose. Po thashun jo flet gjithë. Se zgjuar keni qenë deri në 4. Jan 4, 4 gjys 5. Jo në 5, në 3 ca. Jo në 3, në 4. Në 4 flejtëm ne. 2 e gjys kemi mbaruar me atë. Po. Ne edhe çikë ne muhabet kështu. Muhabet kështu. Si me olën. Çe keni bër olës? Diena ora 3 gjys. Shkojmë të mbyllë derën, se dënin të prosisin dhe tha këtë mos bëjmë gjumë, shkojmë mbyllë dyert. Qa mure? E ti duhet, ti duhet të futesh atje, edhe të dalësh të kap me kamerën tënde. Që më gjeti mua? Film. Okej, futem prapë se... Më kanë bërë që ti filmoj, kam këte që më bëjnë dole këte. I këfutu që të nëzirin plana, këtë janë prapë paskenë, këtoni ju tani. Joana tani, opa, më pënguan pamin. Joana tani u fut prapë brënda, për vlogun e saj të bëjë sikur sa po del ose po shikon në një gjë, shikon? Kote? Sa për plane? Në tregu pak që bleve një. Mora këta këtu që kjo është durat në fakt. Është për shoqen të tine. Shikon në gjyna mësa, më të buku. Ja, ja. Ja, ja, ja. Bukrat, bukra. Super, isha la të pëlqenj. Po. Dhe këtu i mora unë për dita në fakt, sepse gjithmonë i humbas. Dhe mora një gold dhe një... Silver. Silver. Kështë thjeshtë? Po. I gëzoft. Falem derit. I gëzoft dhe i gëzoft. Falem derit. Iku më të poshtë andej. I kapi. Ne sapo jemi bërë gati, sepse do dalim vetëm unë me Joanën edhe Rakelen. Outfiti është zi vetëm jeansa që kam bluhe. Nga cila rrugë do vëjmë? Ku vëni? Do vëjmë për Giro. Do vish. Do vish me ne. Hajde. Hajde. Do jeni në kanalin ton. O, ti ke kela. Do vish me ne, thuaj një përshëndetje. Përshëndetje, gota. Përshëndetje vlogu në Lido. E mbesës. Përshëndetje, Joana. Edhe të mbesës tjetër. Mbes me madhe. Ka bërë sëpërje, Lidoa. Një që unë sot, kam njësër vidjen me skincare dhe gjithdo gjë me make-up dhe kam haruar të them përshëndetje të bëj hapjen. Po, thë tani. Po, dhe them tani. Si dhe? Pra. Përshëndetje. Përshëndetje, Angels. Qa bërën në mëgjes, tani ne do dalim për një kafe, them. Po, jo kafe, për një shëtitje. Po, një shëtitje. Lartë të qytet, me vajzat, me vajzat, që nuk përshëndesi. A, përshëndetje! Vlogu i Dezit. Jo i Dezit, i Elit tani. Për këto dit, për këto dit është i Elit. Eli, pëse sapë një kanal dhe tire? Nuk e ti dojë mendoj. Jo dojë mendojsh dhe të hapësh një kanal. E shkrujni të tërë, edhe shkrujni të tërë që Eli të hapi një kanal. Kam që në verë që thëmë dojë mendoj. Po, pra ndaj du të hapë shtë të një. E, nëjse. Dita dhe pashtë të tëtun? Qape? Nesër, po? Kanali im. Kanali jo? Kushë që në datën, që në vitin në 2019 i kësha hapë. 2019 i kësha hapë për kanalin të ndë? Po. Të vjetri? Po, të vjetri, po. Edhe? Edhe pashtë që nesër mbyllë, sa vite? 4? 4 vite. Jo, katër, jo mo, qa themi. E sa po arritëm në qytet. Do ju tregoj pak edhe se më duke se ja kam treguar se si është qyteti tani. Po mirë, treguj ati. Po gjithë se si unë po ju a tregoj prap. Po mirë, tregoj, po. Po ja tregoj prap, shku sa po kërë kanë bërë këtu. Në mes bukur në bukur. Po, hajtë shkojmë në mes, po. Shikoni se sa bukur është. Ej, vlogu! Vlogu! Vlogu, say hi! Hi! Që do bëjmë? Do shkojmë të ulemi diku? Që do bëjmë? Do shkojmë të ulemi në do një kafe, këshu? Do hajmë, do pim, që do bëjmë? Do pim, them unë. Do shkojmë para... Do unë hëngra, për vetën time. Po? Do shkojmë para të dalim me një gjiro, pasat do vëjmë të ulemi. Të bëjmë një gjira pasat të ulemi, thoti? Po. Okej. Pam nga lokali, sepse nuk bënin qokolatë në zi. Që që tani, themi të shkojmë të hajmë në një gjë? Êshtë mbyllur, e. A, si thua, të hajmë në një gjë? A, di shpese buftura. Shkojmë të hajmë, se qokolatë të hajmë nuk do bëjnë njeri. Jo, qokolatë nuk bëjnë njeri. Këtej. Po, të kre një duan.
Ku të doni? Shall të ketë vënd e Ninua se e po nuk. Ine, hangrëm, pivëm, bërëm. Wow, shliku kamera. Mis mora bidur me uj, e kësha plo. Ska gjëna mora uj. Ska gjëmo, e mori kella. Edhe në tani po këthejemi për shpi. Na presin ati disa këshu. Disa ambëlsira që super, super, super të mira. Dhe i ka bërë Dezi mami me mamin. Me Arafin. Tim. Po. Shë që tani po ikim në shpi se na pres, na presin. Dhe na presin edhe ato ëmbëlsirat. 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 Po, po. Është pak ftohtë? Është shumë ftohtë, jo pak ftohtë. Do të thonë nga çu quam nga buka. Mbas. Mbas është. Ku janë ato që na bëret? Ti shikojmë. Ato mira që duken. Këtë fazon këtu, si shikoni. Të dozi, të dezi. Nuk duket bë fokus prit, prit, prit. Ja, këtu. Ja, ha, ha. Të dezi. Ha? Kjo foto tani shafë la line. Për këtë foto, don. Se? Se kishte parkuar gabim. Për një foto, shafë la line. Për këtë këtu. Ha? Alla bëni like ju. Bëni një kardula. Se babi në shafën. Se la line e shafën. Po si që historia, fikse të rego? Historia që e kishte parkuar një grua makinën aty. Po. Edhe në lëndë kishte fut makinën kështu. Si kështu? E kishte mbyllur rrugën. E kishte mbyllur rrugën si mos të kaloj. Po. Edhe ose bëti atë. Edhe ajo. Po. Edhe ajo thoshte tha i bine Boris bashkja kush ka nis. Se bas... unë, se Dezi me Donin shkuan për bërë foto. A, mos dëgjon njeri. Që mos dëgjon dhe mos dëgjon dhe dëgjon dhe njeri. O, mama, mando. Edhe vin, edhe nuk dëgjoj as një. Zbriti në makina jo. E Jana, kape pa, kape pa. Zbriti në makina jo. Edhe shikon dhe gjama. Tunë me Agjelo nisham vëshier. E gjabari. Molis, sa dëgjuam fjallën malaka, në të zbretërën në makina, e një të thoi, të the malaka ti, edhe i thash, kala, kala, i thash mirë, mirë, se do e hëtë të makinës, edhe i thash, jo, i thash unë, këtë the malaka ti, pse the malaka, e një e këtë dje, edhe a gjilë vakjeshte, e hante buke dhe dëzë bëmbit, edhe në tha, jo, unë nuk shava, tha, ka të tekja e lëgjës. Ke me dhe le, edhe i thash unë... I thash unë... Ne, i thash unë... Ja, prit 2 sekonda, ma se vi. Nuk erdi lala i pritëm 2 sekonda. Pa, shto vitë shumë të ja. 2 sekonda prishë betë, po, po, po. 2 sekonda. Po, se afër kjel dhe zë me lala. 2 minuta. Unë të 2 sekonda, fik. E, apë jam e vetërë. Po, po. E lasë në lëne. I thash unë të bërë 2 sekonda. Serdi la laj? Masa. A kamë me në kamerë dhe me në gjabo kërsa. Ore. Hoj kjo unë makinë pasaj. Edhe la laj, u atësarua. Ja tham lebe la laj. U atësarua e tha. Kur sa jo dani se tha malaka jo? Për një foto, për një foto. A i kare në makina e la laj ka. A jo kare në qise. Për një foto, e shavë la laj. E tha, që e tha? Malaka. Budala. Jo, ka kuptim tjetër pa, s'ka që. Jo, ka. A ka me me lëtet, ka kuatë, me lëtet. Po, Eleni, ashtu është, ashtu është. Edhe unë mendoj si ty. Bëkëtë, bëkëtë, bëkëtë. Eleni, që në duhet bëjnë të fotoja e Dezit? Këtë, që hëngrja të sharin nga like. Like, like, like. Like, bravo! Po të kjo kanal, që duhet të bëjnë, Eleni? Subscribe, subscribe! Qa tjetër? Laj! Zilen, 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 zilen! Qa tjetër? Komen! Komen! Qa tjetër? Follow në Instagram! Bëni follow e Lenin! Eleni pikës Eleni, dhe kur do shihemi prap? Në vitën e radhës, humu! E në shkëndu dhe kamerë! Ja! Dhe ku të shimin e në prap? Në video në radhës! E në kamerë, shtetë në shkojnë në në dhe ja! Që ishim
Po thot do të bëni subscribe edhe këto dhe janë në fund pashim thot në fund. Ja. Ja. Jo jo jo, pashim. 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 Filaja, filaja. A kare kamerale ir kifta jabolet tegalece. A kare ste alopan ashtai. Okay. Pashi me Leni. Pashi me Angel. E në skojnë me Alejti Gjabo, kështale në skojnë. Yeah. Pashi me Angel. Jela, mja, ja, jela. Qef. Pashi me Angel, së dojë që të mbëllim. Pashi me Angel. Basë dhe i qosh, e në skojnë me Alejti, basë dhe i qosh, ola. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. E në skojnë me Alejti, lijeka, me jenë. Lăsăm like, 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 pași, Dani, pași, pași, pași.